Atëherë do të bien gjethet, deputeti zbardh skenarin. Tregon se çfarë do të ndodhë me Edi Ramën në shtator. Deputeti Lefter Maliqi, pjesë opozitës së re nuk u vend nga listat e Partisë Demokratike, bën thirrje për rezistencë kundër kryeministrit Rama. Ai thotë se koha nuk pret, prandaj kërkon që në vjesht duhet zgjimi popullor, revolucion demokratik që ndrese fort. Sipas tij Rama në shtator do të rrëzohet nga qeveria. Ja dhe postimi plot i deputetit Lefter Maliqi. Populli duhet të marrë në dorë fatet e vendit. Socialistët e ndershëm dhe të zhgënjur demokratët, qytetarët, artistët, studentët e të tjerë, boll me paqe me qeverinë e krimit, korrupsionit, oligarkëve, papunësisë, drogës, pasigurisë. Demokracia lokale pas zgjedhjeve municipale të 30 qershorit nuk ekziston më pasi këshillat bashkiak dhe kryetarët e bashkive janë një partiak. Demokracia e përgjithshme dhe institucionale në rrezik pasi mbi 90% janë të kapura nga e njëjta parti, Rilindja. Rama nuk një as ligj, as kushtetut dhe as dekret të presidentit, nuk një as opozit, pasi e kanë nxjerrë jashtë funksionit pa përfaqësim në parlament, pa përfaqësim në pushtetin lokal, pa përfaqësim në institucione. Rama s'ka as frikë, as turp, as moral, nga protestat paqësore dhe as nga akuzat e shumta, as nga skandalet, pasi çdo ditë, javë, muaj i kanë plasur skandale me krime, korrupsion, përgjime, cënim të sigurisë kombëtare, grabitje, vrasje, trafiqe të tjerë. Vetëm qesh ironizon çdo qëndres, çdo stres e vuajtje tuajën, dhe për të hequr vëmendjen nga një skandal, sajon skandale të tjera si prishja e publicitete dhe aksione të palishme policore të tjerë. Rama, duke varfëruar poplin, duke detyruar rinin dhe elitën e vendit të emigroj, mban nën presion opozitën, shantazhon, ndalon, gjobit, areston kudo që e kundështon për të mbajtur pushtetin nën kontroll të plot. Vendi me krizë të thellë, të rëndë politike, ekonomike dhe të pasigurisë. Vendi drejt diktaturës dhe shuarjes së shpresës për hapjen e negociatave në 18 tetor. Populli në shtator do të ngrihet fuqishëm sepse s'ka më kuptim pasi Rama kërkon t'ju lodh, t'ju paksoj, t'ju ironizoj. Kjo e keqe madhe rrëzohet me revolucion qendrestar demokratik, duke bllokuar institucionet e vendit, sheshet, rrugët, duke paralizuar gjithçka në mënyrë që vendi të kalojë në zgjedhje të lira të ndershme, me sistem majoritar të pastër, me 100 zona dhe 100 deputet, ku vota e popullit të zgjedhë deputetët e vet, qeverinë e vet, presidentin e vet. Nëse nuk bëni këtë, atëherë ky vend po shkon i sigurt drejt diktaturës me parlament, qeveri, pushtet lokal, drejtësi, polici dhe shumë shpejt edhe me president vetëm të rilindjes e krimit, drogës dhe korrupsionit. Koha nuk pret, në vjesht duhet zgjim popullor, revolucion demokratik, qëndrese fort. Në vjesht bien gjethet e pemëve së bashku me to duhet të bien gjethet e pemës së kalbur të rilindjes së krimit. Në vjesht duhet të lind shpresa, besimi për të ardhmen e demokracisë europiane, për sundimin e ligjit dhe kushtetutës.